përgjigjen. Ja u dhash përgjigjen. Ato të dyja, një minutë. Po, të dëgjuam të flasim ne. Ato të dyja si pikatorë ndit ditës sot nuk futen në shqyrtim sepse nuk janë akte pa. Fjalën skandaloze e përdorni nga mëngjesi në drek në dark. Gjeni një fjalë tjetër të gjuhës shqipe, ti mos u tall me Lefterin, sepse po këtu jam sekretare komisionit qendror të qeveritjeve. Dhe ti po po tallesh. Je serioze apo? Jo, më duket se ti nuk je serioz. Mbledhja e së martës e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është karakterizuar nga debate të ashpra mes kryetares së komisionit zonjës Lefteri Leshi dhe nënkryetarit Denar Biba. Shkaki i situatës së tensionuar ishte mosdakordësia e palëve mbi rendin e ditës. Që në fillim të mbledhjes anëtarët e majtë të KQZ-s kërkuan që në rend të ditës të përfshihet një kërkesë e tyre për informacion rreth shkresës së drejtuar nga sekretaria e përgjithshme kuvendit të Shqipërisë. Refuzimi i kërkesës çoi më pas në debate që detyruan anëtarët e komisionit të ndërpresin për disa momente mbledhjen. Nënkryetari Biba gjatë pushimit shfrytëzoi rastin për ta cilësuar vendimin e zonjës Leshi të pabazuar në ligj. Kërkojmë prezantimin e çështjeve që ne na shqetësojnë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe na refuzohet në mënyrë të vazhdueshme pa asnjë lloj baze ligjore. Në mënyrë absolute, disa herë ju këtu ishit dëshmitar ku ne i kërkuam kryetares së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të citonte bazën ligjore mbas të cilit na kanë refuzuar shtimin e disa kërkesave dhe ajo nuk guxoi të jepte asnjë. Me rifillimin e mbledhjes, antarja demokrate e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve zonja Vera Shtjefni akuzoi palën opozitare si përgjegjëse për situatën e krijuar. Nëse është dikush sot tun të tavolin që do t'i kërkojë ndjes publikut për të shfaqjes turpshme që bën këtu, jeni ju, sepse keni refuzuar të përmbushni detyrimin për të marrë vendimin për shpërndarjen e mandateve. Dhe fajin dhe përgjithsinë tuaj për atë vendim pa marrë, nuk keni pse me armën as sjell këtu dhe na kriju probleme të tilla. Situata më pas u rikthyer në normalitetin dhe komisioni vazhdoi punimet me rendin e ditës duke miratuar me konsensus ndarjen e fondeve të fushatës për partitë politike. Gjatë diskutimeve për këtë çështje nënkryetari Biba solli në vëmendje shqetësimin e partisë Fryma e Re Demokratike për mos përfshirjen e kësaj force politike në listën e partive që përfitojnë fonde. Ishte administrata e KQZ-s ajo që argumentoi se FRD nuk përfiton pasi nuk ka marrë pjesë në zgjedhjet pararendse. Ligji për partitë politike parashikon se përfitojnë fonde ato parti politike të cilat kanë marrë pjesë në zgjedhjet e fundit parlamentare dhe ato parti politike të cilat në zgjedhjet e fundit parlamentare kanë fituar mandat, pra kanë fituar deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Dhe në bazë të vendim i vetmi dokument, vetmi akt që përcakton kush janë partitë që morën pjesë në zgjedhje dhe cilat nga ato parti që morën pjesë në zgjedhjet parlamentare të vitit 2009 kanë fituar mandat, është vendimi 602 i KQZ-s. Në bazë të këtij vendimi, partitë që kanë marrë pjesë në zgjedhje dhe kanë fituar mandat në zgjedhjet për kuvendin të vitit 2009 janë ato që janë paraqitur. Por duket se e njëjta gjë nuk vleti për Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, e cila megjithëse nuk mori pjesë në zgjedhjet e 2009-s dhe u krijuar në parlament, përfitoi 7.7 milion lekë.